Përshëndetje për të gjithë. Unë jam tani këtu në Ukrajina dhe ishte pak situatë e rinde. Kufirët janë të mbyllur, ATM, dhe këtë do mund të marrë shpa para, po të një nuk, më shumë nuk pënone, ose kur pënone që ka shumë plot bote, një bankat gjithashtu, shumë ore jesën e bote të marrën para nga bankat. Kufirët janë të mbyllur, botë të presen të dalin nga kufiri Ukrajinës, kur të bëjnë këti humanitari koridor për fëmijët dhe për këto dhe për plakët dhe për dimti. Burimi duhet të shkonë një ushtri, një lufta. Jemi dyti, ma Ervini, unë dhe i mi djalë Ervini Supur. Faleminderit shumë që më duni më ndihni të më ndihni. Këtë informacion më shkru juve sepse më telefononi që 2 minutë dhe shkru një shumë mesajët, po nuk du të jetë të hapur të gajere informacioni ku unë jam, sepse kjo është lufta. Mi falni, faleminderoj shume të jemi në kontakt. Unë është shpresoj të mund të ikim nga Ukrajina, të largohemi. Dhe të janë të gjithë të gjallë, të gjallë, dhe të fëmijë, imi, dhe tjetër të shqiptarët që i tonë një fshati Karakurt, e cilë dhe ashtu ishte rizik, dhe Zaporozhë jetë rëmë fshatra Karakurt, dhe gjithë ashtu ka, ati ka shqiptarët në të gjithë të Ukrajina, ka shqiptarët pëllot, pëllotoj atë janë të mëne jemi të përpishur, për ndaj, duhet të lillemi, dhe të mbanim kontakt, dhe kërët kjetë i koridori, të këto botë të mëndë të largohen i një vend e o Shqipërisë ose tjetër vend. Okej, faleminderit shumë. Telefononi. Thashe, shkruj një faqin tim, daj një faqin tjetër, në të shoqet, në Facebook, ato të dini, sepse unë nuk më të folë që do minut më juve, ndu të haun, nga 5 ore dhe nuk hingra. Duhet të shkruj një banjë, duhet djali të hajë të flere pak. Falenderoj shumë. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.